الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له بيده الخير وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله خير داع إلى ربه بالحكمة والموعظة الحسنة فكنا بفضله خير أمة أخرجت للناس اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وسار على نهجه إلى يوم الدين فلندريمي تكون الله تجل شأنه كريوسي تابسولو تجسيس Për të dëshmojmë që është i vetëm në sundimi i pashoq dhe krijues absolut i të gjithave dhe gjithçka që ndodh ndodh në caktimin e Tij. Ai mbi të gjitha është dominues. Dëshmi të sinqertë bëjmë mbi robin e Tij Muhammedin te birin e Abdullahut dhe Aminës, të cilin Allahu xhallashanuhu e zgjodhi dhe e bëri vule pejgamberisë, pejgamber që ia dërgoi gjithësisë mbar Dërges kjo që erdhi tek ne për plot këshill, urtësi dhe mençuri, cilësi këto të cilat kushdo që i përçafon, i mundëson vetvetes së tij që të jetë në mesin e ummetit më të dashur të Allahu Gjellëshan. Salavatet, selamet, bekimet të Allahut për shëndetje tona, qofshin të drejtuara gjithherë mbi shpirtin e zotëriu ton Muhammed Mustafa Salehi Salam, të familjes së tij, të shokëve të tij, Ebu Bekrit, Omerit, Uthmanit, Aliut dhe të tjerëve, dhe të mbi mbar ata të cilët pasojnë rrugën e tij dhe ata të cilët trasin si pastirjes e tij dhe mbi mbar ata të cilët ndërtojnë jetën e tyre si pas synetit e tij deri sa të ketë natë dhe ditë në këtë gjithësi. Të ndershëm besimtar, shkujdesja apo pakujdesia është një cilësi jashtëzakonisht e rëndë dhe e keqe, pasojës së cilës vujtjet, varfëria, skamja rriten dhe shtohen. Sepse në mos kujdesje të asaj që posedojmë, në ditën e sotshme, jep me kuptuan që në të nesërmën nuk do ta kemi. Prandaj, kjo fe që ne i përkasim, kërkon që t'jemi të vëmendshëm, gjithka, gjithkund dhe kur doherë, në mall, në pasuri, në jetë, në shëndet, në ibadet, në muhabet, dhe ku do qoftë dhe qka do qoftë, që gjithçka bëhet me karar dhe të bëhet me peshoj dhe të bëhet me maturi, për të marë, Nga të gjitha ato që janë të nevojshme, ato me cilat ne mbajmë vetë vetën tonë dhe ato me cilat ne e qetësojmë jetën dhe zhvillimin e saj për vetë vetën tonë. Të prica, apo shka përderdhja, apo mos kujdesja, është prej elementeve të djallit të mallkuar, i cili e ka qef që robi gjithnjë më shumë të futet në gabime dhe në harres të falënderimit ndaj të madhit Zot për dhuntit, begatit dhe nimetet që ai ka dhënë. Unë shkurtazi duhet t'i flas vetvetes time dhe ju që t'jemi të kujdesshëm në ushqime, në veshmbathje, në shpenzimin e ujit, në shpenzimin e rrymës dhe në lëvizje tjera që po na ndodhi ne e që ne jemi të pakujdesshëm fare. Fjala vije, rjedh qeshma gjithë ditën dhe do të nuk e zgjasim dorën për ta mbyll kapakun e saj apo ventilin e saj për mos të derdh uji kot. E pse dikush vuhet nga uji, ne nuk çajm kokën fare. Dhe kjo është një pandërgjegjësi me të cilën do të sprovohemi nëse nuk kemi kujdes dhe nëse nuk falenderojmë të madhin Zot për dhuntit që ka dhënë, rryma elektrike. Duhet të jesh i kujdesshëm që mos shpenzosh pa nevojë dhe pa vend, po qoftë ajo dhe një poçë elektrike,
Pse me ndajt 24 orë poqa elektrike në dhomën e tavanit në nkulmo se ku ta djunë balkon të shtepis pa nevoj, edhe gjatë ditës. Hajde natën e kuptojmë disi, ndoshta mund të leviz dikush, po kur e din që nuk ka levizja aty, pse me bo masraf, pse me bo shpenzime kotë, pse me qenë pa kujdesshëm. Dhe shumë kush nga ne, thot hajtë se pak janë këto investime, po mërë zëtri, pak janë të pak të janë këto zëtë, to investime, por ama pika pika mbushet pusi, puse puse bën lumejt, lumejt lumejt mbushin liçenin dhe liçej liçej mbushin detrat. Prandaj investimi që është i pakujdesshëm që ty duket pak, më mirë është të kursehet e të jepet dikuj tjetër, e të zgjatet dora ndihmës, e të zgjidhet një hall dhe një problem me të cilin ai vuan dhe ndoshta nuk është në gjendje me përmbush atë nevojë të tij. Dhe po kështu në veshmbathje, dhe po kështu edhe në ushqime. Të kushimi, si pas mendjes time, e kemi të prua. Ne i përhaqë sa hajmë ushqim në sofer, tri herë ma shumë hudhim në mbeturina, në bërlok. Prandaj njerëju duhet vendos vetë vetës e ti kararin me cilin është ushqimi mjaftushëm për ta mbajt vetë vetën e ti, fizikun e ti, mendjen dhe shpirtin e ti për të qenë i lebishëm dhe për të qenë i mundshëm për të bërë adhurim të plot dhe të drejt ndaj Allahut xhallashanuhu. Por pakujdesia ka bërë që ne në ushqime të jemi absolutisht të pakujdesshëm dhe duke menduar se kemi dhe duke i lejuar vetë vetës që të hudhet ushqimi gjithandej. Njerëzit në botë, zakonisht në qytetet më dha, bëjnë llogaritë lloj-llojshme, edhe me shpenzimin e rrymës, edhe të ujit, edhe të bukës, se sa shpenzohet dhe sa shkon në kotë, hudhet në mbeturina në bërlok. Dhe këtu, si pas një parashikimi, si pas një paralogarie, të qmendur ose të thuj qëfar dushti, që kom logarit unë në Kosovën tonë për një vit hudhet buk në bërlog në mbeturina, sa do të ndërtonim një shkollë ose një qendër familjes, një qendër mjekësore familjare, që do të thotë 250.000-350.000 euro. E pakta, një shkujdesje kjo që i ka rokë muslimant që e përbuzin ushqimin e tyre, bukën e tyre për cilën partë tanë kanë vujtë, dhe nuk e kanë ngopur barku në tyre, e për cilën ka fshat buke, sot akoma vuj njerëz dhe popuj të ndryshëm si përfaqen e tokës. Po besa, për te, mos harroni se vujnë edhe në tokën tonë njerëz që nuk e kanë buke në sigurt, dhe ne e blejmë sante në darkë, nuk e hajmë dhe nesër me ngjesh e hudhim në kantën e bërlokut. Allahu xhallashanuhu po thotë, kulu wa shrabu wa la tusrifu innehu la yuhibbu al-musrifin. Hani, pini, jetoni, knaquni, shijoni gjitha mirësit, por ama masraf, shpenzimet kota tepër ta mos bëni, mos i lejoni vetë vetës që të ndodhin ato. Keni kujdes, kurse një ujin, kurse një rrymën, kurse një ushqimin, kurse një veshmbathjen, dhe krejt ato që ne po i hudhim në mbeturina në bërlok, e janë i t'i grumbullojme, qofshin investime parash, qofshin investime materialesh, që t'jen të grumbulluara dhe t'u drejtojnë atyre që kanë nevoj për to. Dhe në këto ditë që ne po jetojmë, këto veprime po i shofim gjithandej. Më ngjes në ora 5, kur dalim prej shtëpis, për t'arë derin gjami ose për shkua derin punë, shofim njerës me ato qeset e plastikës të mbushura plot me dromca bukeje, që se cila qese më spaktu ka 2-3 bukë kante të vjerura në për bandera, për në për lisa, për në për gjërat të ngritura kështu. Pse mërë kjo me ndodhë me kjo përbuzje? Pse me ndodhë kjo qëturje, kjo mës kujdesje? Pse me ndodhë kjo avari ndaj ushqimit me cilin jeta jonë është mbarur? Prandaj besimtarët e ndershëm, këto gjëra që i përmenda
dhe shumë të tjera që duhet përmendë, janë krejt mos kujdesja e jonë që dëshmon se ne pak kemi frik të madhit Zot, e ma shumë kemi frik të zakonit, të ligjit, të policit, të inspektorit, ose ku ta diun. Jo, besimtarit duhet t'i friksohet Allahu Gjellëshanu, duhet përfil regula dhe duhet t'jeti konsiderushem dhe me koncept jete, me saktësi, që nuk i ban dëm vetë vetës, po që nuk e dëmton edhe tjetrin, që i ban dobi vetë vetës, po që e knaq edhe tjetrin. Nuk është e thonun që gjithmonë polici me dënua ty për shpejtësinë e makines, kur ti e ki shenjat para vetës dhe të ke marë patent shoferin dhe je kualifikua për atë punë, se si duhet t'i grajsh makines në rrugë. Nuk është të thënë unë që ti, në dyqanin tonë, punëtërin tonë dhe të mbash pas tërstin dhe regullën dhe vetëm presish kërë inspektori vijë dhe dënon ty pëse si jenë të rezi me punën dhe matë që të përket ty. Dhe nuk është në regullë ajo dhe kjo, ajo dhe kjo dhe prej gjitha gjërave tjera. Je besimtar, je musliman, je robi Allahu Gjellëshanuhu, je pi hakun të gjitha saj që kërkohet, të gjitha atyre qofshin hynora, ato kuranora, apo pejgamberike që kanë orë nga pejgamberi, po edhe qofshin ato regula dhe ligje që njerëju i ka vendos, njerëzit i kanë vendos për të mire në tyre, duhet zbatuar, sepse në rafshin e zbatimi të gjitha të barabarte e të njejta, dhe për të gjitha në bashkë përgjësi, para të madhi Zot dhe para vetvetes tënde dhe para shoqërisë. Prandaj ftoj vetveten time dhe ju që në këtë drejtim të jemi të kujdesshëm në ushqimet tona, në veshmbathjen tonë, në kursimin e rrymës, në kursimin e ujit, në zbatimin e rregullave të trafikut dhe gjithkund tjetër dhe në zbatimin e dashurisë për mësimin dhe për edukimin e vetvetes tonë dhe të fëmijëve tanë, me atë që është e mirë për të gjithë ne, për të sotshmën, për të nesërmën dhe mbi të gjitha me atë që është e mirë dhe na bën të lumtur kur dalim para Allahut xhallashanuhu në ditën e gjykimit. Allahu na uzof në të mirë dhe të mbarë, dhe mundsof që të jemi falëndërues të Tij, dhe mundsof që të shijojmë bukuritë të Tija, dhe Allahu xhallashanuhu mundsof që dhuntitë të Tija kur mos mungojnë mbi ne në këtë tokë, ya rabbel alamin. Aqulu qouli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum, walhamdulillahi rabbil alamin.